Në të parin lumë të shpallur par kombëtar në kontinent dhe në të fundit prej lumenjve të egër në Evropë, është qelur java e vullnetarizmit e pagëzuar me emrin simbolik. Unë jam Vjosa. Kjo veprimtari kombëtare përfshin disa ndërhyrje nga grupe vullnetarësh, shqiptar dhe të huaj, në përmet dhe tepelen, për pastrimin e brigjeve të lumit nga mbetjet urbane. Kemi filluar në përmet, ku ishim ditën e parë. Sigurisht, grupi i vullnetarëve patën mundësin edhe të eksplorojnë pak lumin, të jenë pak më afër me natyrën, dhe kështu do të vazhdohet me pastrim, duke bashkëpunuar patjetër me institucionet vendore dhe në të njëjtën kohë do të bëhet edhe një aksion rripullzimi. Janë përgjigjur thirrjes vullnetar nga Evropa dhe nga bota për të marrë pjesë në aksione të vogla sensibilizuese ndërgjegjësuese për vjosën parkut kombëtar. Dhe është një kombinim mes shijimit të parkut kombëtar po edhe aksioneve të cilat japin një produkt në fund të ditës. Dhe dje kemi qenë nëpërmjet me një aksion pastrimi po edhe ecje në natyrë. Sot do të vijojmë këtu në Tepelen gjithashtu me aksione pastrimi. Në këtë veprimtari vullnetare marrin pjesë një grup prej 30 personash, të huaj dhe shqiptar, ku janë bashkangjitur edhe banor vendas për pastrimin, mbjelljen e pemëve dhe çeljen e shtigjeve.